Se t'kja ke lëshuash që kam bësh të flek. Pro jemi në fsholtin Kuzmin. Dhe kemi orë dhe disa fshatorti që bëjmë intervjis. Pro, vazhdojmë për para. Ua, bat! Ua! Bat! Nej, bat! Ua, asë une, qakër të thonë, shkaj ke aj, hajvoni, e e ke atëfarë, laminatin e sheshit, me pak mikrofonit, hajni mirë. E e ke laminatin e sheshit, po, e i grondit, tu s'ka ndërbegi, ko e kënon policit, din, kry, po kjo është kjo, unë aty në podkalcej, si t'u kshakojt në në, hajni, a unë, a dëshaj, aty në, si t'u kshakojt në në të shuë, për një herë t'i kësharrejt, dhe t'u këshku s'kurën dhe t'kalmës, për në pra. Vaz, pa, këmë më bo mirë në që tash në vitin 2017, a që me nëndi? Por mirë, por, ani, a di që pëthojt? Ti një pëthojt viza liberalizima, që di që, o viza for liberalizima, na në të tre vizë për muna më shkua, për shkuj në viza në, që pëdiju në Gjumani të ta filë, atë jaku në ratësomës. Aj, ba, që jem qëtë të nërështelin, që ma ka pisha e gjimi me depolu me të qëtë, e kalof mirë, ditën e mirë. Hajt, ba, që. Uj, një, test, hajt, përshmi, nalja, hajt, kalëf mirë, hajt. Doj, vritëm intervjistën me një përsem të shikun që këtava një. Mirë dita, baci. Qështë i? Pa mirë me thonë, me shnetë, se plus, se ta mongë lakurë, ta bëjë do lakurë këtë, e po më në pa që ndërë. Baci, në të shmë regullë më ndërë? Pa një qërë ta, në më regullë, asë më regullë në më ta më ndërë. Pa në e se ka lënë të? Qështë ka lënë në 2016 metër, në qa kretë në bunë 2016 metër? Po po në motë kejtë, bashkë motë. Bac, a pritën më vë mirë për ty, a këmë e vazhdu një që 2016? Ska jau bëci se mësë po vjen aj parkiri, në shkila në sen, ullë që që. Bëci që me thonë 2016, a konë katastrofë. Ja, ma bëj kjo hëtë, a shre asfaltën, e ta marë ato, e qëli këto, e qëli e pa. E që me thonë të shumë keqë edhe fëtar Allah, në këtë të su, ka po du me thonë se, se mare, në si vetëm në parë dhe në kërë papë. Dihë me të tonë botë që jesë për me bukorit dhe me mjëllë që asë i kisë njësi si që i për mjëllë në Shqipëni, asë i gjendër, dëhën, dëhën një këshmë, e ka qahë. Për pasë, pa ta se dëhën, a ta bori. E qa bo bori që i qesëm në vea. Për pasë. Nëjse. A bo, jo që që një dërëga pësëni. Po qëfar dërëga e të kënoshë, po pa sa spirtin e nonës ju jep sa s'vive. Anëm e i knashke, biti knashke. Si të pishët mija, kërejt, Petrovski, nija u ditë flejt i leshe. Bac? Pa. A ki ljëpa? Valoj, në ljëpe dele të në dhej, dhe vesh qëre që ta është sosa oti, se s'pas mësa, dhe si pas dilit, këm statistika që pas ullin gruja kamaru, se shumë mund të njëme, dhe s'ku mund gërsa dhe vesh, edhe në lakturë, që hajt ditën e mirë, e kalosh të mirë. Hajt, bac ditën e mirë, kalosh të mirë. Pra kryetim intervjistën me pacin zinë, pra të këshirë ma konë dhe një qëtëtor tjetë, pra vazhdojnë, kërë ka një intelektual që të. Njën dhjë taj një intelektual, për rrë të asimit lutë, për rrë të asimit lutë, për rrë të asimit lutë. O, baba, që me ndurë. Qështë ka qenë asimin 2016 metë, e që shpritit më bëndë 2017? O, baba, si të them, ishte një katastrofë fare. Pa do të bëhet ma mire intelektual? Nuk do bëhet fare. Me që me ndin zansat, si ishë që në zansat ti, mua me thonjë, ja bëj, tëmë vitë nuk më thonjë, po qëfar dojë thonjë ju prindit fund vitë, me thonjë nuri me vitë rjo, ha, baba, që me ndurin kështë.
Po baca, spritet me bu ma mirë për ty a qysh? Po, si, unë e bac, unë jam një intelektual, të godasin në kokë, mune të bëjt një qarje këtu. Okej, pas ditën e mirë kalush. Ditën e mirë kalush, mirë, jam një intelektual qarra ta. Po, me shmendi pare.